Uniformat blu të Durrësit kanë arrestuar një shtetas italian i cili ka tentuar të largohet nga vendi bashkë me një automatik model 56. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se shtetasi italian Gino Negro, 32 vjeç, u arrestua në flagrancë teksa ishte duke kaluar pikën e kufirit drejt tragetit për në Itali. Bashkë me armën, atij u gjetën edhe 722 fishek. Shtetasi italian pas arrestimit u njohë dhe me akuzën e trafikimit të armëve dhe municioneve. Ngjarja disi e pazakont ka ndodhur një natë më parë në terminalin e tragedeve të portit të Durrësit. Shtetasi italian Gino Negro ishte duke udhëtuar në drejtim të Italisë bashkë me automjetin e tij. Ai kishte hyrë në vendin ton pak ditë më parë dhe kishte deklaruar si qëllim hyrje vizitën turistike. Hetimet e kryera kanë treguar se gjatë ditëve të qëndrimit shtetasi italian kishte vizituar Krujën dhe disa fshatra të zonës atje. Ndërkohë, gjatë largimit nga vendi ynë, automjeti u nënshtrua kontrollit rutin, kontrolli i cili zbuloi edhe praninë e armës dhe të municioneve. Shtetasi italian u prangos në flagrancë, ndërkohë që policia e shtetit në Durrës dhe prokuroria e krimeve të rënda kanë nisur hetimet për të zbuluar arsyet e vërteta të ardhjes së italianit në vendin ton, sepse ai u pajis me armë, se cilat ishin lidhjet e tij që kishin siguruar armën e të tjerë.